E mund të thot, mund të shkoj dikujt në dërmend. Pse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e bëri një gjë të tillë? A thu vallë u friksua? Larg asaj. Por dallimi është në atë se veprimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë shariat. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është çka ligjvënës. Normal i autorizuar nga Allahu xhelaluhu. Se ligjvënësin e ka vetëm Allahu xhelaluhu. Ai që i jep ligjet është vetëm Allahu xhelaluhu. Pra, si kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të bënd të një gjëtë të til, për shembol, të mos i mërë të parasysh të gjitha shkacet të fshihet kur del, adhe për shembol tre dit të jape trak atyre, atër shka të ndofte, dhe thoni njerëzit, pra veprime të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam liqë, atëherë, pra dhe ne duhet të bëjmë një gjëtë të tilë, edhe ne, kur për hirtë të Allahu të bëjmë diçka, nuk duhet të kemi parasysh ligjet. Natyrore që u themi ne, të cilat i ka kriju Allahu të leshanu. Jo. Kur dalëm për shemëll para armikut, iqë mos i marëm parasysh ato ligjet. Jo. Pra ndaj, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk e bëri një gjëtë të tilë. Jo se është friksu, sepse kur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i përfundonin ligjet, zbatimi i shkaqeve, nuk ishtë më i hargjonte të gjitha ato, pësat pasi që i ka ndërmar, atër shka ndodhte? Atër shka, vind të ndihma Allahu xhelaluhu, apo nuk friksohej Muhammedi sallallahu alaihi wasallam as pak. Në shpellën Hira, çka ndodhi? Ebu Bekri i tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, a i shef këto? Thash, u apërshkrujta edhe javën e kaluar. Vendi ku kanë qenë, mushrikët më nalt ka qenë. Kështu që vetëm syt t'i qojnë poshtë te këmbët e tyre, do ta shihnin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam bashkë me Ebu Bekrin në shpellë. I thotë, ja Rasulallah, si kur ata vetëm të këmbët e tyre të shqyqojnë, dhe të nashohën neve, që ka tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra pasi që i ka praktiku të gjitha ligjet, të gjitha shkacet, i dorëzohët Allahu xhelaluhu, edhe i qetë, i tha, o, Ebu Bekr, si me ndonë për dy personat të cilët të tretin e kanë Allahun, pra me plot bindje, se Allahu xhelaluhu është me ta. Pra, nga kjo që ka kuptojmë? Nga kjo kuptojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam qëllimisht i ka bërë ato gjëra, jo nga frika, por nga ajo se të jetë mësim për ne muslimanët pas. Nuk mjafton ajo se une në rrugë të Allahu xhelaluhu jam, apo për hir të Allahu xhelaluhu jam, edhe tash nuk i marë për asy shkacet. Jo, shkacet duhet në maksimum të merën për asysh. Një loj si që i ka marë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka lën asë një shka. Për shemëll, spaku do t'i thonë të Ebu Bekrit, mua si loth, aha kjo me barë, vajza jute, pse e lodhen? Ne e kemi Allahun, është do? Jo. Njëherë muslimani duhet qka ti mbaroje të gjitha shkacet, ti kryje të gjitha ato. Pastaj, kur nuk ka mundësi ndryshe, atër dhe më thënë e kërkon dihman për Allahu xhelaluhu.